Shkrimtari Zia Çela ka qenë i ashpër me politikën dhe liderët gjatë fjalës së tij në çadrën e Partisë Demokratike përpara kryeministrisë. Teksa u shpreh kundër kërkesës për dorëheqjen e Ramës si kusht për të ulur në tryezën e dialogut, Çela u shpreh se Partia Demokratike duhet të mos pengojë deputetët të shkojnë dhe të bëjnë detyrën e tyre në kuvend. Gjithashtu u shpreh kritike edhe ndaj çadrës së opozitës, duke e cilësuar si mjet të politikës për të futur kokën në thes. Shkrimtari Çela u ndal edhe në mungesën e liderëve politik. Se cila palë është mësuar të kërkoj liderit vetë të dalë 100% fitus nga bisedimet. Atëherë si mund të ulen çliruar ata, janë kolektetyre të partisë. Jemi ne që do të ngjesëm prapa shtëpi në gjithë fare epitetesh e noftesh. Janë besnikët e tyre, qetat e militantëve që u nxarrën syt. Por kush është tjetër? Janë skifter të interesave financiare që vigjelojnë vazhdimisht, duke i trajtuar marrëveshjet si bursa përfitimesh e privilegjesh. Po, i ka ca pengesa takimi. Si që janë votimi biometrik elektronik, që do të thot automatikisht edhe numrimi elektronik i votës. Financimi 100% publik i partive politike dhe kriminalizimi financimeve private. Dhe të gjitha së bashku, me zbatimin e plot të ligjit për dekriminalizimin dhe luftën efektive kundër kurtivimit drogës dhe parave të drogës së vitit kaluar, do t'japin garancitë për zgjedhje të lira e të ndershme. Dhe paramën kryeministër është kërkesa themelore. Afërmendsh që autori politik i kriminalizimit Republikës Vjetër, i hashashizimit Republikës Vjetër, i asgjësimit të shansave për reformë zgjedhore përmes zvarritjes, nuk mund të jetë edhe autori i zgjidhjes nga pozitat e kryeministrit. Për të pamundësuar me forcën e bashkimit përmes një lëvizje popullore, paqësore, demokratike, zgjedhje fasad të diktuara nga krimi.